dhe zotrim, mirë mbrëma, mirë se keni arë në ABC, për kutin 21, mirë mbrëma, zoj, nuk të njoha, me thëmë drejta, nuk e di se qëfar shëndërimi ka kutia, dhe onë, po, është kujtojë ditë në parë zonja si ishtë, apë? Është privilegjë zonjave, por e të të marrin ty, të të lyen, të të ngjyen, të të fusin gjëra, ty nuk ndryshon. Një qik preket let, zoja, zoja, dhe ja ku ka ardhur, 15 vjetë më ere. Po, sepse po t'ishte si rasti jo, që me thënë të drejtën të qova një incinerator, nuk të pranuan betje e pariciklush. Logarit kaq bukur është transformuar, sa që Aslani që ka ardhur nuk ri ulur, rrin këmbë. Ai xhelozësh, rrin këmbë. Gjithkohë. Ejzlan, Ejzlan. Cila është lidhja? Kam rënë dashuri. Po, do të them, duke parë njëri tjetrin në televizion, ka rënë dashuri pas 30 sa vjetësh? Pas 20 vjetës. 20 vjetë më parë, koleg. 20 vjetë më parë një norë. Pra, historia e Aslanit është e përbashkët. Ma, Aslanit ka luetë këtu? Një Aslan kemi këtu? Polici i famshëm. Qa ka? Kjo duke si gocë Aslanit nuk. Po mime se da Aslanit i mbajtër është. Ku mbajtër është? E të meshme, e të meshme. Nëjse, kemi një audiencë modeste, që sot e tutje janë me bileta, apo jo? Normalisht. Do i mbledhim paratë atyre, kemi bërë 1000 lek për kokë të reja, dhe paratë që do i marim, 7% do t'i hapim ty. 15% të... Shiko, mos më fol me këto 7, 22 se këto e këpër e kuptoj. Jo, për ka dhe, janë dhe taksat e shtetit, për ndaj për të. E qartë, Nejse. Zoj mirë se erdhë. Nëse djetim. Dhe më nga emri duket që ti dhe Aslani nuk keni lidhjet pakten përsa i përket besimit fetar. Kumtona për jodo. Po, Zoja me këta emre është katolike. Aslani, duan. Jo, muslimane. Muslimane me emrin Zoj? Po. Hame, që të ngeri tani, ti që di këto emrat, kështu. Po, mi pse ke emrin Zoj atër? Zoja, se kam emrin Zoj, shumë me kanë burë. Ja, të themi, pse, me gjitha, personi që ka vënë emri nuk është këtu, kështu që nuk flasim për njërës se si janë këtu. Marim telefon? E? Apo ja, blej. Kam emri në gjyshës. Ja, ke emri në gjyshës, se paq me jetë, e paq me jetë. Dhe ndërko, morëm veshje për pare 20 vjetës, ke rënë në dashurim me një burë, do mënë. Qëfar të tërhoqit e kjo burë? Karakteri? Karakteri, certinitet. Pamja jashme. Zoj, ti me qa merësht ta një vjetë? Më kam një biznes të dovolët në shpi. A më nga grish pak zërin, Zoj, të lutem. E ka për e ka një biznes të dovolët në shpi? Jo, të ngrej biznesin. Zërin. Jo, përse është biznesin vogërës, po me taksave. Po e ngrej ti biznesin, takt vjen e hitën. Taksave. E, po pra. Ti zërin ka që ke, dëmë nuk është se ngrej do të. Po ti ke folur nga atje, Zoj, ta që. Ja, më sa bëj këshu se kam shumë i natë. Atëherë do bëjmë një gjithë tjetër. Në qovë se ti do flasë me Zëtullit, e ne do flasë me Zëtullit. Kolegë, është momenti për do të të resarfë. E këtoj. Ua. E mora për shë. Grej pak zërë. E shikon që të bezdi zëri ullit? Pra ndaj, Zoje. Do të në formë cilë më lartë. Do e më lartë, po dhe me dhe i qikë. Mendoj, ja për shumë një situatë hipotetike. Sikur Aslani për shumë si ka bë punë të shpi. Ska lajenët. Dhe ka thënë erdha për 5 minuta se ka ikë me bleva i guri. Kuptonë apo jo? Dhe ndërkohë që i ikën, e takonë shyqi që e ka shokun e ngushtë. A, pimi godo, burë më këshuan. Dhe këtej, Aslani vjen gërnet në shpim bas 6 orësh. Si i këtë pipër, shumë? Prap të pirë sot? Jo, së pina, i në s'kam që i fejmë. A, pra ndesë bërtet, zoja, se s'pik Aslani. O, ma Aslan pije, më qaj njeri u jelë. E kam të qetë. Qësa kam zërën? Edhe unë qumë është ka jërë. E ka qef pak e di duket se e ka qef. Alkoholine? E di është pianes profesionismo? Nuk e themi do. Si duket e ka. Kose Kelio është ke i verës dhe vira. I verës. Unë jam i? Rakis. I rakis. Duk është nga sytë. I që sytë? Kose si ka sytë jam? E kupto. E qartë. Atërë, letë zjedhim nga zarfa tonë, një për tyre ABC. Zjedhë është dhe dënë, po nuk e kemi sot. Dhe mërë bënë. Morëm bënë. Bënë prej... Kanë shkrojë në nënës tine. A, shkrojë në nënës tine. Mrekulli. Atërë, tek bëja kemi të fshehura 100 euro. Nërej. 100 euro. Që do të potë? Për ata që e shofin sot për herë të parë lojën, apo s'ka nga... Do shta di pushtën, o, nëjse. Një loj me... U, kjo i kutisë. E qa, kuptoha, e moravisht.
Kemi fshehur një figurë aty brava. Një figurë që është e lehtë. Në momentin që ti zgjet një frut në funksion të lojës, vendi bosh, ëh, që lë ajo. Del një pjesë nga figura. Nëse e gjen shpejt, fiton shumë. Sa më shpejt, aq më mirë. Sa më shpejt, aq më mirë unë apo s'kam lidhje. Ore ti, domethënë nuk e di, nuk të prisja kështu, Valek. Prisja ndryshe. Domethënë të prisja gazetar interesant. E kuptova. E ja o shoku ynë të kemi pritur, ke pra syshek. Tani e dashur Zoj edhe të dashur lojtar, të kthejmë kutit për sëmbari, sepse kolegu ka nevojë për një kuti për të filluar lojën. Deri tani me kutin që kemi zgjedhur nuk është se i ka ecur mirë kohët e fundit, ka qenë pak e saktë kur i thonë. Po mirë. Prandaj çfarë do zgjedhin për kolegu? Lule shtrydhen. Lule shtrydhen. Lule shtrydhen. Të falenderoj Zoje, dhe është pikërisht Adelina që dorëzon. Po kjo më çesh kjo. Teletabis? E, jo, jo. Po çesh. Tani, ta lule. Et me. Ti e ke dëgjuar këngën e famshme ne jemi gjelbërimi i mami dhe i babi. E këndon Beni po dëshë. Si këngë, si këngë, si këngë. Ndërkohë që Adelina largohet, aratiset, sepse duhet marr patjetër një kuti të vetën. A e shpeti pas e mra. A më kolegë si ishte? Në topt. Mirë? Kuptohet. Pas ka qenë cop-cop, do. Kuptohet. Jo, jo, nuk e di, do. Pse kam shansë vetëm këtu? Pse me ecën vetëm këtu? Pse më të ka ecën? Do vetën jetë, a ka kaj shumë gjëra, mua me ecën vetëm? Ka ecën edhe një jetë, kolegë. Ka ecën. Po të bësh një analizë të jetës të, ka ecën mirë. Barove për mjekësi e përfundove në televizion. Merë me mëndë, do më thënë është besoj fati madhë, do më. Si ndodhë, ja. Dhe ke mbaru mirë për mjekësi, me rezultatet lartë, nuk e di, do më. Atere, jemi gati për të njësur lojën në pa humbur kohë. Papin selqirin, me në papin. Urdo? Selqirin. Shëqirin? Selqirin. Shalqir, shalqir, po, po. Mos u mërzit që zërprizi me pazer. E cila ka një buzqeshje, unë do tosha autoktone. Autoktone, pa tjetër. Të cilën ne, për pare se sa të shkosh, do t'i marim një model. Model, po. Do t'i bëjmë një riprodhim. Po. Do t'a vendosim ty. Mua. Edhe mua, s'ka në gjithë. Absolutisht. Merita. Një. Gjithë kjo, gjithë kjo reverancë, do më të kamë një euro. Merita, e ka merit që një euro, 0,5, 0,1, 150, 150, e, për bajtë mandë. Me e gjitha të, e pra, me e gjitha të. Pra hapëm shëqerim, falë shëqerim dhe oqëm një euro. Ta njëra duhet nëzoj edhe, sa ku ti? Edhe tre. Hurman. Kë? Hurman. Hurma, hurma. Ashtë, e shqo, vanesën tonë. Ne do t'a bëjmë shu, hape urmën t'lu dhëm? E ha. Nga e punë. Ba, ba, kolegë, ullu, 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 ullu. Je mirë? Sa u gëzoj. Je në gjëndi t'a vazhdojsh emisionin? Dhe kolegë? Jo, unë do thosha, për mua është ngjarje e mirë kjo. Unë po ike. Ku do ike? Ike, dhe që kuptim ka të, më thonë. Kutia e dytë, që e le 10.000 euro, dhe një më falë lutën. Hajtë më të do të apërbalojmë dhe këtë. Sa kuti... Ose e ti u këtë dhe shtë ka për. A, tere kemi zbuluar një figurë enigmatike, besoj se është gjëja me qartë në botë, shojmë supin e dikujtë në një mullar kashte. Apo jo? Tani nuk në mbetet gjithë, jetë vetëm se ta zbulojmë. Po e jemë. Jo, me, nuk e themi, nuk se themi ko. Edhe dy kuti, tani, bolë më me këto të mëdhatë, sepse që në fillim ishe. Vanessa, gjithë e si ti mosu tromdit, të mëdhatë, tromdit janë... Mango. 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 A, agimi. Agimi. Agim, si e. Mirë. Përshtypja jonë për ty është e jashtë zakonshme. Êshtë ka që, ka që një përshtypje, ka që mbreslënse, sa po mendojme që kolegu të të imitoj të pakten modelin e flokë. Kujtë mo? Të agimit. Agimit? Pak më duhet. Edhe më po t'i zjasë pak këtu. Shiko se më të shmëndë me këto flokët, se ti me ndonë që unë s'kam flokë, ti ke flokë. Flokë ka Dallandysha, flokë ka Vanesa. Flokë ka Lefteri. Po pra, ti nuk e flokë. Ti nuk e flokë. Këto që t'keti mbi kokë nuk quen flokë, quen në leshë. Që t'jemi këtë, do më thëmë ta... Mbyllim të biset.
Jo, ndodhi një ditë që këtu do vinë një zonjë grua që të ketë një të shkuar tek lesh punosi. Edhe? Edhe do të jetë artizane. Ti çfarë do bësh pastaj? Unë do. Atëherë, i dashur Agim, çeli mangon dhe të lutem, Agim, ka shumë rëndësi kjo që do bësh tani. Më fillimisht e zbërthen, pastaj e hap ngadalë kutin. Dhe e mban sa sekonda? 7. 7 sekonda. 7 sekonda. Zëre se po niset një raket nga NASA, jo ka që vazhdo, do përnë se... Shtapë si da. I like it. Kënë like it. Ate që ndodhet brënda kutisë sa gjimit. Atere, kemi apur tre kuti. Zoj, ke emocione ma, ko? Jo, ka që mysu bet, do në në mundu se. Iku. Iku pra. U qetsu. Edhe një të fundit e dashur Zoj. Ananasin. Ananasi! Po pra, i dhe jaku jemi aty tek me ananasin dhe ananasi në lërgon 500 euro. Jo, asme që. Të pak të dalosh figurën enigmatike. Shhh! Ju lutem shumë. Filove ti me shëshërë. Ju kam gjanë. A nëse të shëshërë. Ju kam gjanë. Së të vjenë e emre ke jë. Të vjenë me, të vjenë me, pëse së të vjenë me. Shhh! Kjo është Antonio Conte e pare se ti vjenë të flokët apo në bastë. A ka mu si më sugjerosh, kolegë, sepse mi nëzjerë lojtarët nga shinat? Jo, jo. Që nuk është Antonio Conte, këta e dim. Edhe atë pak dyshim që kanë, dhe më thënë ti e zhvendosë. Okej, okej, banane, lampon... Ka me hapë më? Jo, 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 tani kemi ofertë. Atër, hapjet nuk kanë qenë nga më të mirët, kemi pas ku hapje më të bukra, që do të thotë, mos prit në ofertë kush e di çfarë, në më thënë një ofertë që të nxjerë nga... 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 Si dorë. Nga? Si dorë rrutë që e ke qikë. Si e kam dorë? Si e ka dorë? Ka që i strëngut. Mua më thanë që është... Strëngut. Unë kam dorë aqë të letë sa që mu lutëm të bëjmë vaksinatorë për Covidin. Pas pranova. Por që ka dorë? €201. Si e kam shkrujta atë 200 që nëse njëshin e shkrujta kolaj. Po 200. €201. Hajde, si fillin të alë. Ti e Beatles apo Rolling Stone? Beatles. Beatles. Unë jam Rolling Stone. Si fillin? €201? Po të lozin. Jo. Me qumshin që raporti ke? Me qumshin Mando Qualcuno. Oke. Per comprare i latte. Në mëgjes, që në mëgjes, e? Hapi herë mollën. Mollën, mollën. O, dhe janë një personalitet që i kishtë munguar këti programi. Baj dy gishta se nuk e dalë televizor. Baj, mos i ullë. Mos i ullë. Latë që do. 1, 2, 3, ulli. Ja, nuk është se... Nuk është ai simboli që me ndonë ti. Po qashtë? Beni thotë. Kam dy herë që brënda kutis kam 350 euro, shërra 2. Që ka 350 euro. Nga njerë gëlloj këthen... E dalove, e? E dalove, po s'pojmaj me në emrin. Ju lutëm shumë, s'po kërkojmë asë një emrë nga ju. Ju kam gjanë. E, tani... Qëfë se nuk jam banë më ndemin, amë si e thonë. Emi, mos me kam ngoj emrin, po s'pe më bërë. Amë, ka në... E? S'po më vjen emrin. S'po më vjen emrin. Atere, koleg, do të të ndimoj unë, Zojnë. Sot, ti? Po. Shej, Shkodroni. Shkodroni. Që ka të emin në jarë. Juli. Shkodran. Juli. Shkodran. E lëmja për jarë. E lëmja, për momentin e lëmë të piqet. E lëmja, lëmë. E lëmë të ngrohë. Se, mbeti dhe në Shkodrë këtë, dhe më dhe njithë kohës. Shkodranë dhe kanë për zemër. Problemi, e di cili është? Që nuk habim do të lullështrydhe. Të lullështrydhe me pata ma. Qëfar problemi, më bërë. Po, bananen e habim? Po, lamponen e habim? Po, nuk është më kënga më e njohër. Si është më e njohër? Lidit. Urdo? Lidida është. Si? Julidida. Julian Dida? Ka që bugre? Shëmë qesh më shëtë duhe. Julian Deda, pra dyshojmë që... Julian Deda
Julian Deda. Fshiet Julian Zev Deda. Po. Zev Deda. Elam, elam për momentin se këtë lloj mi rrugës. Vajni për vete. Vazhdojmë me tjerat. Elam për moment. Hapim qershin. Hapim qershin. Ku është qershia? Na, qershia është është një lojtare e re, domethënë, e cila ka pasur dëshirë Reiva. E sa emër interesant Reiva. Jam Reiva Ruci. Jam 21 vjeç dhe studioj për infermieri në Universitetin e Mjekësisë së Tiranës. Falni, kam emocione. Ska. Nuk është vetëm emocione s'kishe, po njëherë të dëgjosh se sa gafa bën këtu në televizor, çuditesh. Reiva. 50 euro, bileta Reivat për në këtë program. Në të marrë pjesë në një rave party, ke marrë pjesë në rave party? Njerë, kur kam qenë një ri. Të ka shkuar mëndja për shumë, që mund të aket goca për shumë nese pas në të emi në rave party. A, rave party? Jo, jo, nuk jo, nuk besoj se ka qenë. Asun, nuk besoj, nuk e besoj. Edhe një kuti. Apre sin, apre mi lullin. Cila? Është moment këngë. Ulu koleg, ulu koleg, ulu, ulu. Duhet ta shijojmë këtë moment. Pa, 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 pa. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Zoje të uroj sukses. Faleminderit. Kjo Tirana zemra jon, hapi ty erë të qokën, mirë se vini nga dojeni, ja ban gjiska në këtë vënd. Ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, zoje, ku ka si Tirana. Me qëra fjalla, a e dini si është kompozuar kënga ku ka si Tirana? Nuk ju shkon mendja? Është marrë një këngë shqiptare, është hequr teksti dhe është kush kërcen në aploni, e kush kërcen... A, se kishit ashtu në jera, po? Unë nuk mund të pranoj këtë gjë. Se? Ja, kjo është debat. Do shkojmë në gjyq, të bardhazi të dy. Do shkojmë në gjyq, për të? Në gjyq, për të. O nda, një o skatë. Atërë, faleminderit Luli dhe Luli ka 10 centë, 10 centë, koleg. Ku ka si Tirana, e ku shkërcen në Apolloni? Ku ka si Tirana, zoje? Ku ka si Tirana? Si Tirana, e shefa, i erdhe zoni, përveç tjera. I erdhe zoni. Zoje 10 centë, ishë. A ikë në emocion. Ikë në emocion, shushur. Tani është momenti për një ofertë të dytë, ndërkohë që ky... Ate, Jul Beda nuk është shqiptar. Nuk është shqiptar fare. Juli, jo, jo. Jo, jo. Domani Juli do donte të ishte ai, po nuk është. Kjo është. Pastaj është ai mosh relativisht e madhe tashmë domun. Unë abitem pse nuk e zgjodhën presidentë, se i kishte plotësuar të gjitha kushtet. Ky? Po i ri është, mund ta zgjidhen akoma. Ke 72-3 vjeç, nuk është. Ja, më duket se ka kap, po shkon drejt 80-s, domun. Je, është ke 73-4 të plota i ka. Ky është më i vogël se Celentano? Më i vogël është. Më i vogël, më i vogël. E kanë nisë me isha. 221 euro, po këtë numrin tek çe vendos? Kështu që kam sot, kështu e mbzuar sot, okay, me një ishë mraba. Ne 2001 ishë nga hik. E, pranohet e 2001. Se mos t'i pranohet. Dhe kolegu pastaj dhe të ndimon që ti të fitosh edhe këtë figurën në... 77 vjeç! Tash pra, është për gjahë. Po asë i thinë kokë, më burë. I lyën fëton. A, i lyën e? I lyën. Por me bojt cilësore. Duhet t'a pranohet. Në jo si puna jote që i ke lyër me një bojt. Kam por platim, që a kërë? Nejse. Leja për iksë, më gjithë se gjithë. Shumë duket. A ma si duket, a? Si është e qërë unë a volta? Na, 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 na. Na, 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 na. A, vështë e me. Kja ma va bitët, se u... E, Rolling Stones. Êshtë italian, Zoje. Nëse, nëse, nuk e nje. Nuk e nje. Nuk e nje, do të lëmë të digjet. Do ta lëm një orë se të ke parë, do ke parë dhe filma me to. Kena papën shumë nga ju. Po ha, thojt nga Inati, ju në shtëpi edhe sidomos Merita, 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 Merita. Sidomos këte nga Bologna. Do ta tregoj Merita, po ma tregon mua, unë e di Merita se kush është. Merita ishte Klevi, po e bëra vetë. Mos më zgjënje Merita. Ishte Julia pastaj. Se kam konsiderat. Zoj, si do bëjmë? Nuk i pranove 221 euro? E leshën këtë rrath. E leshën, e le dhe këtë rrath, mje. Atër do hapim edhe tre kuti tjera. Ndroj Edi. Që të bëjmë, të ndrojmë Edi? Me këtë ndrojmë të Edi?
Jo, mase Edi hec se shkallë më lart. A, jo, jo. Varet po që të vogla rriten, mos mi luaj ato 13 vajat dhe rrit. Se 10 që ma pushkatove që fillim. Ndrojnë në skenarin, ja, se nuk mund të thua është një të njëgjë për herë. Ja, si fjalim fushate elektorale, të idhë një që themi cërike, themi dhe ntropoj. Apin fikun. Urdo? Fikun. Fiku. A, Marildo yn, agronomi yn, fikut. Dhe, e di që a i bon fikut a Marildo apë? E bërë reçel. Vërte? Reçel, reçel. Gliko, kolegë, më mirë. Një shkallë më lartë. Marmalat. Se kanë arrit. O shaf, buk fiku. Gjatë të gjera. Si se ka arrit a i marmalat? Si se arrit a? Për qef, për qef. Marmalat për qef, jo për të lyshpin. Na fiku, derë. Na fiku derë, mos të hapim. Mos të hapim, të lutem. Të lutem. Abim tjetër, zoj, abim tjetër, zoj. Jo, jo, jo. Lume, s'ka kuptim loja. Vë veton. Jo veton, vë dhe Petron, po nuk ka kuptim loja, kolegë. Hape Amarildo. Po, do iki një shumë që do na humbit kuptimi i lojës. Letiki që atiki, do dhe loja, ore është fatik, fatik këtyre, kam dhe fatik ti. Qa fatik, po nuk e shojme, ikën audienca, ikën reklama, ikën marketingu. Jo, mor nuk ikën, nuk ikën, jo. Hape? Jo, mos e hape, do mën. Një radhë, bëjmë një radhë pushim. Po, mi më dhe kërë. Oke, një radhë. Qetsua. U qetsuk e një. Amrikin. Cila është? Këtë majmë i ti dhe. Këtë majmë. E sa kemi për të hapër? Ftojnë hapër. Ftojnë. 4, 3... Adelina, prit një minutë. Dhe s'kemi hapa si gjithë, ti thu këtë më sapë, këtë më sapë, këtë më sapë. Ja, po jam... Po ku mërame me punu me ty, mo? Gjithë të moderatorit bukra, bik e lëdim. Pa, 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 sa Adeline s'du të hapë. Pu, pu, pu. Atër e bëjmë shumë, kolegë. Zgjithë ti këtë hapë. Fikun! Hape, fikun, që të themë. Hape, pa punë. O. 20 centë. 20 centë, kolegë. Adelina! Gjitha nuk të japë, shta zgjithi. O, po luan zoja. Po, po luan. E zorëm zojën, pozicion e shloje. E këtë gjurë e shprejnë e famshme Tironëce, me që sot është një emision që përbëjmë homash për Tironën. Shtëpia me tjegla, loja me regla. Po. E, këmë të ope. Gjaj, do të topë, si pas regullit që sa për e kemi shpijë, kur Adelina e Greenpeace-it nuk hapet. Okej, pashtë. E, këmë të omë se shveshur është tu Adelina, apo jo? Jo. E shvesh si Greenpeace. A, ne mora vesh. A, pe Kivin. Kivin? O, Gjulia, pëse u tohë është Gjulia? Gjulia, pëse u tohë është Gjulia? 150 euro, pa njeri u tohë. Se nuk e ndimoj do të asë me atë urën Genova, sepse është rast tragika jo. Po, po, nuk e blenë. E heqim një kuti tjetër për para oferës. Se mund t'i thoja për shëmbull që ka qena e ura në Genova që ndodhe aksidenti që mbante emri asaj shtë mbi emri këtit. Po nuk e se ndodhë që është rrasë shumë tragjik. Nuk është se zoja diti ka pa lajmet. A? Pse? Ja, është lajmë. Lajmë i madhë? Ka ardhur dhe në Shqipëri. Si s'ka ardhur? Ka të qëndrua me dita jo. Ka me zjedhme? Urdo? Kemi më përta? Kemi dhe një, edhe një, po. Edhe një, po. Dardha. Dardha. A Plum dhe të marrë pa tjetë e mikrofonin, sepse në rrath parë, pamja e Plumit sot është heavy metal. Nuk e di, do më ndonë kjo djallë, po në habit, kur them djallë, e them shumë e zotri. Zotri ima burë, me 4 fëmijë, 4 djemë, 4 djemë. Shpi pushke. 4 azganë, do më ndonë. Po. Êshtë e vërtet që Dardha ka bistin brapa, nuk e di shumë kushe ka dhe frikë, por që edhe e preferojnë. Qiko, në kutin 21, thuhën shprehe të cilat arkivohen dhe do kuptohen në bas 50 vjetësh. Minimalisht. Minimalisht. Kjo është vepër, kjo është vepër e përjetësis së këti programi. Atere, qelim Dardha një dashur Plum dhe të Dardha ka vetëm 250. Kolegë, nuk kemi dhe një pa hapur, prandaj të lutem mbush defterin po pas reklamës. A, do presim akoma? Për pëse me qatë kishë? Po, mirë, po ullëm atje. E rri këtu më mirë. A, të rri përbalë, mirë.
Jemi gjithmonë në ABC në kutin 21, po luajmë sot me Zojën, e cila zotron kutin me frutin e shegës dhe i ka dhuruar kolegut që mos qof kutin me lule shtrydhe. Ishte si lapsus ishte, apo jo? Lapsus ishte nga shpirti, lapsus shpirtror. Se thash kolegut që uroj qoftë, domethënë qofte, qof. Brazysh, po, po. Daja, qofte, qofte te daja. Domethënë e sqaruam, besoj, edhe në kuptimin, nuk kemi lënë asnjë kuti pa hapur, i kemi hapur të gjitha dhe presim një ofertë. Ndërkohë që na mungon një personalitet që nuk po e zbulojmë dot, sepse ngatruam me Jul Dedën fillimisht. Tani nuk hapim dot luleshtrydhen, se luleshtrydhen kemi vet. Kemi cituar disa tituj këngësh, por është këngëtar italian, e kemi thënë shumë i njohur, 77 vjeç. Tani koncertet e tij nuk janë më të gjata se sa përpara, sepse ai çdo 3 këngë ka një problem të vogël me prostatën dhe duhet të shkojë patjetër në mbrapa skenë. Vetëm kjo, vetëm kjo, vetëm kjo, vetëm kjo. Yes. Ndërkohë, po, më duhet që të shkruaj një çek me cilin ti shkon në bankë dhe të rreq para. Por, ka banka e banka. Është një bankë. Është një bankë e cila kolekt i e di. No, gjofë se ke fjale për Credit Bank, që për herë të parë në historinë e sistemit bankar shqiptar, jep kartat e kredit gjitha lojve, Visa, Mastercard, Credit Card, debit, biznes, individuale. Gjitha janë 99% të tretshme. 99% të shkatrueshme. Se fakt tyre, do më pastaj, kursehen 500 kg plastik në vit. Jo vedem që kursehet 500 kg plastik, por 3000 kg më pak dioksid karboni në atmosferë. Kupton apo? Ja, po këto janë banka që kanë vizion. Shofin bank, Credit Bank. Shofin Monday. Plocotu, ploco. Dhe mua që ndihem keq pse harxoj letër për një çek i cili s'do pranohet. S'do pranohet. Ose do pranohet. Është material i riciklueshëm. E qartë. Është eko. Tani, ti mendon, koleg, që unë i hutuar kështu janë depo këte, jo materiali, jo këngëtari, unë e kam harruar që Green Pass, ja, duhesh hapur. Që do të thot, unë aty, sa herë që ti më blokon një kuti, e me 20 cent. Unë marë, e pash, unë e marë të mirëqen që aty ka 4.000 euro. Kse radhe nuk e marë të mirëqen, pse? Sepse 4 i kam këtu, pra marë të mirëqen që aty ka 2.000 euro. Kolege, vë me bast që aty nuk ka as 4, as 2.000 euro? U zë vë bast me ty, është loj tjetër e që vë bast në ty, jo. E, kuptoa. Kështu që, dashje pa dashje. Në mirë atë, në qoftë se aty ka 4 ose 2000 euro, do vish të edhe të shtëpia ime ti lash perdet nesër se ke ditën. Yeah. Se kemi ditën një soi. Po, e ka një teknik të larjes perdes. Isha ndërmend po të gjen shumë të ofertën. Te qendron, po gjen shumë. Për faktin që ti po qesh për ato që thot ky, ja, mos qoft 200 si mos qoft 1 euro për seri. 200. Ne po janë 4000 këtu. Jo. Të ka dënuar ai? A e vë me bast? Unë nuk vë bast. Ta kisha hapur. E do hapet tani direkt apo si ngrim qendrot apo jo? Do hapet tani direkt. Kemi një qendro që e vëm si për televizorit, po si e bën ky, nuk e me 27. Do thotë se pa e bëti më lart. Hajde, 222, hajde. 2 është numër tek, qift. Bëhet tek, pak. E boni të aman, vitin. 222, ka dorë të jashtëzakonisht. Të lutem korrigjohet oferta, të lutem regjia 222 euro. Po e marë. Qa po bëjnë? Ta marë ofertën. Ta gjelbëroj 222? Ta gjelbëroj. E gjelbërojnë? Po, me. Ka lezet. Gjelbërojmë ofertë. Ka lezet. Pjesët lojtare që nuk të lë të vuash. Pritën, pritë se s'kemi mbaru punë, se kemi dhe 55 euro për të fitu. Jo, s'ke 55 euro, sepse Zoja tha nuk e di. Pritë pa një minutë? Jo. Bëj pytje, vetë pytje, jashtë teme. Urdo. Mos u shqetëso, nuk të prek. E dashur Zoja. Nëmë e s'ka problem. Atë kujtohet trajneri kombëtares shqiptare që na çoi neve në Francë, një italian, si e kishte emrin ai? Sht! Po... Arben! Arben... Si i thonim ati? Ne i thonim Gania Bazi ati, kupton? Por, në fakt, emrin e vërtet ai e kishte... Nuk është mirë me emrat, Zoja. S'është mirë me emrat, ka njerëz që janë mirë me emrat. Nuk e thashë e kishte Gjani, tani, qa ke që... Gjani, ke parasysh...
U e thash pëndash. A i këngtari që... Gjani... Penalitet, Mont... do të ullet oferta. Monto. Ma, jo Monto, Monto. Jo Molto. Gjani... Mora. Mora. Wo, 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 wo. Mora Pushkën. Dhe Dora Malit. Morandi. Morandi. Gjani... Morandi. E, e thamë. E thamë e dëgjuam gjithë. Gjani, zbulojmë fotografin. Ekskluzive, kolegë. Do ta shkruaj. Do ta shkruaj. Apo do ta shkruaj. Do ta shkruaj. Do ta shkruajm tani me do ta shkruajm në shqip, se nuk do ta shkruajm në italisht. Ta shkruaj si të doje. Ja, ku është zotëria shefa? Shef se sa. Ja, ja, se shkruajm, shkruajm. Me gjë fillon. Jo ti. Zoja. Zoja. U vonë. A pse shkruajm i zëjça? Gjani me gjë, s'ka problem. Bubu. Jo Gjani, jo Gjani, më Gjani, Gjani është kujtë. Gjani Gjani, Gjani. Ma mos e bëj. Mos e bëj për çesh, e tani këtu. Jo Gjo, jo Gjoni, me a, me oja dhe aja ndryshojnë. Gja, gja, Gjami, Gjami. Gjani, ku ka Gjami? Gjami. Morandi, Morandi. Jo Gjami. Rëse më tove fa. Gjami. E po tani nuk do punojmë gjithë në gjëhet civile. Vjen keq, më vjen keq. Gjani, Gjani. Deri tani ke fitu 22 euro pik 5. Mirë, e ke nashkruajtë atë. Një të se kene e në cunit të për i. Me më, me më, me më, me më, me më, shka në gjë. Morandi. Nuk e kam për vete, që e financën atë. Më, më, ra, morafti. Di, di, di. Në mbajtë, e keni shkruajtë dhe më rejtë. A, të në të shumë dhe. Te ke njëta. Jo, më se kam. Gjami mandarina. E të lutëm. Aprovohet? Ja. Shkruj pak 55 euro këtu, shkruj pak. Ka të susë këmë. 55 euro. Euro. 55 euro. 55 euro. 55 euro. Euro. Në regull. Pra, kemi fituar 222 edhe 55. I bje që kemi fituar në fund të ditës 277 euro. Pa. Më mirë se ka që prishet. Për të ishe njëri i mirë. Jo, edhe 3 euro, bënim 200 euro. Shiko, se disi po duket, sigur po bën, po i bëndere, kupton? Po kur të shofësht e sa ke këtu, pas dhe... Okay. E di që kemi për t'i bëndere. E filloj me Green Passin. Ska galo, si përqo. Jo, nuk filloj me Green Passin. A. Se Green Passin e di unë që ka shumë. Filloj me një që ka pak. Oke, okay, filloj me një që ka pak, ose as pak. Forca, dy kuti, shpejt. Apo s'ka problem, po, ha? Hapim Green Passin, e hapim. Green Passin, Green Passin, e hapim. Dhe Adelina jo ka 1.000 euro, kolegë. Ajë, majta fjallën, tasha s'4.000, 2.000 euro, nesër vjen dhe në perdet. Atër, atër, se ka ditë shkata shi, se i bje që... Tu ka 4.000? E, kështu që me qenë se... Po, sa hapë ka i shpejt lojnë? E? S'ka ardhëra, dhe? S'ka që. E, ka ndorë. E, ka ndorë? E. Që, 5 euro, pasë pas, 5 euro! Kështu që, jo po merë atë, merë këtë, se mos më thuash mua pasaj se. Unë nuk i thash me ofertë. E pranoj vetë. E pranova vetë. Aty ishte 221, nuk e pranoj. E bërë 222, e pranoj. E qak. A që bërë me 3 dysha, ne e mora. Me 3 dysha dhe e mori. Pastaj ka fitu 277 euro, plus 3. Bëja 280, su bëjë qametje. Nëse që do shtë... Po që zemre ka ku njëri me. Po njëri pre akulli. Në qofë se për shëmbull, e bëjmë shumë. Në qofë se Zoja i gjen, tani ku janë 4.000 euro, ti shton dhe 3 euro? Por në re. Më gjej ku janë 4.000 euro. E ka mandarina. Mandarina, zoti Lefter me siguri ka 4.000 euro në kutinë e tij. Në duket gjithaj i burr, po si pati ai 4.000 euro kush do i ketë sot? Forca. Ja. Shiko, momenti që bëhet më sigur, goxha burri e ka të vogël. Kur luhet tamam, duhet ta ketë madhe. Lekë, fjale e ote ishte me konotacion negativ apo pozitiv? Jo, ishte pozitiv, absolutisht pozitiv. Gjerët negative në këtë program, i si jelë ti. Zhakyz! Ate. Hapim rushin. Këtë hapim? Rushin. Rushin. Zonja Drita, na thotë që të rushi... Rushi ka... 4.000 euro, kolegë! 4.000 euro, kolegë! Dhe më duket se ke bërë dhe sot biznet. Se nuk ka mundësi. Shpresa jote vetme mbeten ato 2.000 euro, të cilat me siguri nuk i kemi ne. Atë do të vinte keq nëse
Fare. Do kishe 2000 euro këtu. Pamirë, se kesh vjen, po s'ka problem. Mirë, ma thuaj tani përpara se sa të havim kutin. Faj im apo i atij? Askujt e pranova ve. Ha më tash mos në kush. Për Zotin, e pranova ve. Faj jot. Shiko, në këto momente, nëse do luanim drejt, do ishte moment oferte. Dhe do të ndërrej ofertën. Dhe un do të do merr ofertën? Do ta ndërrej ofertën. Jo, po nuk e ngrej dot. Jo, tash jo, po atëherë. Tash jo, nuk e ngrej dot sepse vetëm një 2000 euro është na mban loj, edhe sikur të jetë këtu, prap se ngrejmë dot ofertën. Do ikse... kishe një ofertë diku ke 120 euro, do ta merrje apo jo? Në këtë moment? Nëse s'do ta kishe marr akoma. Un jam nis për ofertën më tepër. Ti e njësë për oferta, e gjuhetare oferta. Ofertës. Po le 2000 euro këtu, mi zë ja provoj, ja provoj, hapë një minutë. Prit një minutë. Ska qenë kësë veti. Kam gjithë të mosërë në hako në ofertë. Po? Po. Sepse zjetë shqie në vërtetu. Pas ka zjetë shqie. E ke për asyshe, ku shkojmë në dhoma tona modeste? Po, është një dollap ngjyrë blu. Është blu, e kam për asyshe. Po, i cili ka një drynë. Ka drynë, nuk ka Arsen Lupin që e hapa të dryshkur. Hapet vetëm me gosht të ndryshkur. Po ti et gosht, ajo e ndryshkur nuk hapet. Unë e gjeta atë ndryshkur dhe e hapa. Kë ka hapti? Ishte plot, ë? Në ofertë. Në ofertë. Si në ofertë, më gratë mia. Po shfurizimi i për gjithë javën. Ishte plot, më po. Ishte në ofertë. Sa morë? Morë 1 të tërë. Pak më shumë se 2. Si pak më shumë se 2? Sa 3? Cik më tepër? Ke marr 4? 16. Vazhdo. Këtë qenim, këtë qenim. Bana King, Bana King, Bana King, Bana King, Bana King, Bana King. Pa tjetër, ku të ikim pa citatin të ndëmë? Pa, duam citate. Unë tani, pa dy gjyra nuk jetoj dot. Pa patate dhe pa citate. Donë apo se donë? E duam pa tjetër, citatin. Të sërë shumë. O, kjo nuk e kupton, pa ja shpegoj unë. Edukimi me ndorë, pa edukimin e zemrës, nuk mund të quet edukim. E ka thënë Aristoteli, filozof grek që të gjithë njofim. Okay, një minutë që do bëjmë zbërtimin ideologik. Atëherë, mesazhi ishte i drejt, ishte indirekt, normalisht. Për shëndetin mendor të kolegut. Kështu fillonte? Si jo, me mikrofonin? Edhe njerë. Absolutisht jo. Si i kupton kështu në gjënë? I kupton gjitha në brapë. Edhe atë vdekja jetë atë atë se kupton brapë. Ajo është bërë, ajo në TikTok, me miljard klikime. Të gjithë që o kam thënë, e kam pëlqyrë dhe kam kuptuar shumë. Tani, ma thuaj edhe njërë se ndoshta e kuptoj. Edukimi me ndorë. Jo, lërët të atë vdekjen. Jeta. E do? E dua. I sigur? Jam i bindur, po vdes. Jo se e kryetan. Jeta është vdekje, vdekja është jetë, vdis që të jetosh, që të mund të jetosh. Jeta është vdekje, është jetë, vdis që të jetosh. Edukimi me ndorë nuk mund kuptohet pa edukimi shpejtëror. Aristoteli, filozofi lashtë grek, jenë regull në matematicien e këshu me rrallë. Me ndohë, më rrë njëri. Të gjithë në përqenë. Mua më përqenë ajo e para, po së përqenë ajo vdis, se shurderohet. Ajo më fut frikën mua. Okej. Shpresa, i kam mbushur gjepat me hudra, qikur ke thënë atë shprehje. Më dhe në... Jam shumë lumëtër. Si nuk qaj unë që nga lumëtër i aktu. Po, pra, si nuk e... Kjo më përqenë, kjo ishte shprehja... Më nuk është thënë asë ke arditi, asë në Top Channel, do më dhe asë në... Si nuk qaj unë nga lumëtër i që jam këtu. Do më dhe... Ashtë njësoj, si nuk shku në flogët nga fatkesia që jam e këte. Ashtë njëta gjë. 20 euro. Kolej, kam vedhe një korrigjim vogël për dhe të. Që ti shku në flogët, duhet i kesh për parë. E qartë pra, bërë një provë, në gjelën duart me... Ska në shumë për të shku, Tomi. Por e këto 2000 euro do mi gjesh, ti Zoja si e ke? Zoja, lërit put dhe flogët i një avë shiko 2000 euro. Kumbla. Kumbulla, kumbulla. Kumbulla, është Amela. Amela, jonë. E cila? Zonë gjë njoftën, kolegë, e bërë biznes edhe sotë, si që bëmë për bitë. Wow, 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 tani mund të rinë të qetë, mund të bëjmë që të duam, do në kemi minuta në dispozicion. Kolegu është gati. Tani ka një gjë. Sepse do, tani është momenti për të njësur një kurs trajnimi. Jo, është kurs trajnimi, tani...
Aslani, Odo, Aislan, Aislan, i cili ka luajtur një muaj apo pak. Po, dhe që ka lënë, ka plagosur disa zemra këtu, me thënë drejt. E qartë, ka qenë natyrë e rezervuar dhe djali e heshtur. Po. Zoja, Zoja gjithashtu e rezervuar dhe e heshtur. Por fa që na më kanë shkuar, më kanë ikur emocionet. Po, po më ikën. Kështu që dua që të na tregosh një ngjarje nga jeta që vetëm proksimos. Që përfshin dhe Aslanin. Ti vetëm filloje se e vazhdojmë ne. Okay. Të ndihmojmë ne. Mirë tash. Është edhe dëshira aman më edhi sipas kësaj lojtare. Domethënë thuaj një gjë kështu si të tipit. Ti thuaj se do hapim. Se kemi kohë, ha? Kemi kohë. Jo, ne do hapim edhe një kurs trajnimi pas pak këtu. Po. Ha. Ç'të ofroj. Filloj një gjë, domethënë. Jo, po ç'të bëri pështyrë si e pe. Jo, vetëm atë. Ani gjë, një histori gazmore. Një histori gazmore për shkak. U, më fshitë se normalja. Tu fshi me morja. Atëherë, hapim kursin e trajnimit. Me që kolegësht e disa ta dit që delë si ruar qethur nga kutia, do hapim një kurs trajnimi vetëm për ty me temën si të vrasësh veten me tre lëvizje. Po brava veten unë, do vdes. Po vdiqa, do i vdojnës. Ma në presa, e kam kap të endin. Ma në fund. Tani, duhet që ti mos kesh as 200 euro. Tu është gjithë halë. 200 ke. Që ta 200 ka. Nga dit. Kam një këshusi. Parandje. Unë nuk e di pse ndjej si një cent. Po një cent kisha Aslanis. Mund kënë bure grua një cent, ku ti? Bure grua mishë e thua. Barku i nanës u harruat, kujtohet si kënga për e? Kujtohet. Pra ndaj... Pak të në kemë, mos kemi centën, në bonat të dy. Pastaj, nuk e ditë. Gjise si, ti nuk dole kesh. Ja, në marat një. 277 euro, plus 3, 280, apo nuk ishtove të tu. Ja, se bonat se me ngurë. Do të bërë, s'ke qatë bërë. Një Duart Rokiti për 3 euro, është e pera e parë. Një stori. 280 euro. Mrekulli, dhe më thënë, bujaria jote është... Me këto që në ndodhen, kaj se kemi musi? Në gjithë malësin e Gjakovës nuk gjej do të njërës kaj bujarë sa ty, dhe më thënë. Të lutem me që unë jam dhe natyri që nuk besoj, se të këshu jam rritur me mos besim, po nuk i gjelbërua në ekran 280 euro, nuk e certifikojmë do, dhe më thënë. Do përpishimi ta bëjmë dhe atës. Sepse pasta jo shef në bank 277, 3 euro që mungojnë, përndaj gjelbërohet 280 euro në ekran. Që, oke, tani po, u qetsu. Ka shesit. Kolegë, urdo. Ke kjo pjesa e bëmjërsis, dhe më thonë. Po. Ishte një zotëri cili kishte nevoja ekstreme. E, kuptoj. Kalon dikush, nxjerr nga xhepi 200.000 lek, Po, dhe jep një 10.000 lek shë ati. A. Mjenë. Unë e pash. E petë. E pash, futa dorën gjep dhe i dhash një 5.000 lek shë. Bugur. Përse unë ndjeva më i lumëtur dhe më krenarë se sa i zotria? Se dhërove. Kolegë, jo, unë me këto lërët e shpecis nuk e themë. Nuk është kërë e shpecis, më vla. A i kishe 200.000 i dha 10.000. Unë kisha 5 gjithsej. Ja dhash gjitha, prandaj... Sepse, pa ti dhe të fundit që kisha. Të fundit që kisha, pra kush e ka për bëmirësin dhëtë madhe? Ti. Unë e kam bërë. Po, po, po. Prandaj, po më sheha i lartë edhe i mbush ato lojtarët me që dhe mua më kanë zjerë, nuk besoj më ke këtë të gjërë. Ullu, kolegë, ullu. Atere, vazhdoj me kursin e trajnimit si të vrasësh veten në tre levizje. Levizja e parë, digjon programin e Koqo Kokdhimës si të bësh milioner. E din të ashtë e thamë se si të bësh. Lëvizja e 2 dhe 3 është mekanike. Vë lakun dhe varu, kaq. Hajta edhim vot. Ata vem lakun? Duhet të luajnë ta. Nuk ka nartë ta për të parë ty që bëngë shtu. E kupto. Më gjej 200 euro të një zoja? Portokalli. Klevi ka 200 euro dhe unë kam një bindje të patundur që aty janë një cenë. Një cenë në nëshë. Këtë muzikën, a mu të hejnjës për? Êshtë e vetja muzikë e cila ma mbush zemër me këzim. Je i vetë mjeri që fërë me muzikë punë e bërë. Kërë shkojnë dasëm, fotë orkestra, me që mund të knajqim në një gjë. Unë i kërkoj këtë.
Se kuptoj pse ikin gjithë ata dasmor, ikin gjithë. Se marrësh. Kjo është muzikë për të orkestra kështu. Për këtë. Ma vër edhe një herë lutem këtë. Jo. Dua. Do të vë ne këta kaput. Ë? Do të gjejmë 200 euro patjetër, patjetër. Pjeska. Pjeshka. Pjeshka ka 200 euro dhe ja kemi Klajdin me pjeshkën e ti, e cili na largon nga loja, 10 herë. Po jo, nuk pëlqen që tu të ketë ta dëmtojmë vetëm 80 euro. Me thënë drejtën, atë pjesën e Gjani Morandi ty ta tregoj Keli. 200 kishe, 222 more, nuk është se kam dalë me një diferencë të madhe. Kështu që hajtë ta gjejmë, po është. Pjepri. A, zonja dallon dyshja. Dallon dyshja. Dallon dyshja. Serioze si gjithmonë. Po patjetër. E serioze dhe bukur. Ja, gjeta. Ju fai, do të thosë edhe tonë. Atë kujtohet fjalimi i famshëm tani. Do të ishte ofertën kush e ka fajin unë apo ai? Të kujtohet apo jo? Për një herë, si shajo, do të desi kolegu që të jetoj... Se si e tha, jo, se si e tha. Nuk ka mundësi. Atër edhe njërë po të apërsëris. Keli, ta mërë që... Vdekja është jetë, jetë është vdekje, duhet të vdesës që jetosh. Dhe mërë është shumë e thjeshtë. Më dhe, ajo duhet ku ta gjesh, pa jo më tha, vdis, tha, e tha ndryshe. Po vdis, mënyrë urdhërore, imperativ kategorik. Ore, kupton filozofin apo se kupton? E kuptoj pra Kantin të citova. Aristotelin, e kuptove apo Po si jo, Atëherë, kemi fituar 280 euro, tani maksimumi ku ti janë 100 euro, minimumi janë 2 euro. Nëse kolegu do zbuloj 2 euro, unë nuk e di se qa do ndodhë mbrapa, por aji nipi do na duket... Tani, kush ku ti atë tjetër kolegu? Ja, Limoni. A, Limoni. Jo, lutëm jo fatbarda, mos unë zito, punën të dhe sot do t'a bëj kolegu, sepse përveç se ka humbur para, do bëj dhe punë vullnetare. Urdo. Ti do hapësh këtë, Zoja do hapit vetëm. Shiko, unë eci në bazë ndjesive. Unë kam një ndjesi, një feeling që këtu ka 200, që do të thotë që 200 e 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 2-2-2, vetëm për ofertën 2-2-2. Po të njënë, Zoja Zotrin, datë në mirë, datë të kemi nesëm. Përëndej, Zoja, mirë u pashë.